Kemi pas edhe konflikte, kemi pas. Të pas të fare. Çfarë thot zonja Kim? Zonja Kim thot që kush voton kandidatet e non-gratës, është praktikisht non-grata. Kush voton, kush ju kandidat që ju mbështet non-grata, juve keni pronar non-grata. Shikoni çfarë termash. Kjo tregon që ka edhe mungesë të theksuar si person, si individ. Ka një mungesë të theksuar kulture demokratike. Që dhe më thonë pronar, ku e ka parë këtë, në cilin standart amerikan e lem tjerat, e ka dëgjuar këtë historinë që pronari në demokraci. Ku ka pronar në demokraci? Cili kryetar në Amerikë është pronar i kandidatëve? Funksionon këtë gjë kështu. Kjo është totalisht e pakundëruar për vetë se e paligjshme, për vetë se bën propagandë, për vetë se ndërhyn, dhe kjo është fjala më e rëndë, ndërhyn në zgjedhjet e një vendi së rëndë, ajo e bën këtë punë në mënyrën më të pakulturuar të mundshme, në kuptimin e një kulture demokratike. Ajo është këtu për të cilë standardin amerikan për të në politikë dhe në zgjedhje. Dhe nëse ka një kontribut për të dhënë, është e mirëpritur ta bëj, për të cilë këtu më të mirën e Amerikës, po jo për të na treguar ne më të keqen tonë. Ky është një problem shumë i madh që kjo zonjë ka me. Mirë, thënë kështu zoti Manjani, ju besoni se këtë kuptim zonja i ngjan, jo pa qëllim e kam thënë sudes, sepse gjithmonë më shumë i ngjan sudes. Siç bëri sudja që i rropi shqiptarët me lekët, edhe kjo predikon në kuptimin e një sude demokratike, në planin demokratik kjo është një deficiente e jashtëzakonshme, domethënë dhe për në pikpamjen time, ajo është non-grata, i ka të gjitha kushtet legale si pas konventit të Vienës që të shpallet non-grata. Një ndërhyrje, e përsëris një ndërhyrje, e cilit do faktorit huaj për fshirë ambasadorit, në zjedhjet e një vendi sovran, është reptësisht, por reptësisht e reptësisht e ndaluar. Nuk lejohet fare dhe më thonë të bëjtë gjithë. Zero. Tolerancë ka kjo histori. Zoti Manjani, ju besoni. Në përmjet pamje mua është interesant që mendon për Berishën. Këtu përfaqëson, pra, le të themi, përfaqëson Yuri Kim apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke marr parasysh gjithë retorikën dhe qasjen e saj, deklaratat e tjera e tjera. As më intereson fare dhe sikur të përfaqësoj të departamentin e saj të shtetit dhe Shtetet e saj të Bashkuara. Më intereson fare. Edhe sikur kjo të jetë politikë zyrtare e Amerikës, është e papranueshme. Është totalisht e papranueshme. Dhe unë nuk e kam personale arsyetimin, e kam parimor, e kam principial. Parimi është ky, ode i rrin parimit, ose pasaj të bëjmë kompromis. Unë nuk kam politik, unë nuk kam kryetar partije, nuk kam nevojë për mbështetjen e ambasadorit amerikan apo asnjë ambasadori tjetër. Me që e kishim marakun të politika. Jo, këtu fjala është cili është raporti i përfaqësuesit zyrtar të shtetit, një shteti tuaj, me popullin shqiptar, me shtetin shqiptar. Me qeverinë shqiptare dhe jo me politikën shqiptare. Unë e kuptoj se secili ka dëshira apo ka simpati për një krah të caktuar politik apo antipati për një krah tjetër. Është krejtësisht legjitime për aq sa i mban në mendjen e vet dhe në kokën e vet. Por në momentin që ndërhyn në një fushatë zgjedhore, shikoni, është e paimagjinueshme. Amerika ka krim zgjedhor.